vogël. Mund na tregosh për çfarë flet Serena e vogël? Po. Serena ishte një mbret, i cili mbreti ishte mbreti i detit dhe ai kishte 6 vajza. Më e preferuara ishte Serena e vogël. Serenën e vogël e quanin Ariel. Bravo. Si ishte kjo Serena e vogël? Kjo Serena e vogël ishte shumë e bukur dhe e kishte zërin magjepsës. Do të ftojmë edhe shtatë zanat e pyllit, sa mbreti. Në ditën e festës, sepse një zanë e bukur që të natës, i bëndu e pinokun që do të abon të atë një në rejtë që shëve të tjerët. Por pinokun, sa herë që gënjente, libri fletë për një bëjtësesh të vogël. Bravo! Ajo në shëronte, se kishtë të në cënë mjetonte me te, me te të më në gjallin e saje. Po? Dhe një dit ajo shkoj në një qytet tjetër dhe donde se të rekti prap në shtëpi dhe morë një mendim për më një seriose. Vogëlushi i vogë. Bravo. Në vogël. Sena. Provojmë të shkruajmë diçka duke lexuar libra në atë që keni lexuar, një ta fantazojmë dhe mund ta shkruajmë në fletën tonë. Dhe në qovë se ne duam të bëjmë një spektakull të mirë, në zini librave mund të ndihmoj jashtë të kontekstit. Gosni? Është dhelpa dhe lejleku. Shumë mirë, për çfarë flet dhelpa dhe lejleku? Flet për një dhelpër që në fyt i kishte ngjesh një kock. Po. Dhe e dëgjoi një lejlek. Bravo. Lejleku me shqipin e gjatë të tij i nxori kockën. Dhe nga lejleku donte pagim. Bravo. Pagim sa u kërkove? Po. Tha lejleku. Dhe tha dhelpra, vini që shpëtove. Shpëtove, ndryshe s'ki shpëtimi, tha lejleku. Bravo. Po ti, çfarë libri ke marrë për të lexuar? Un kam gjetur librin Shumizimi. Bravo. Çfarë ka brenda ti ky libër? Ka plot përralla. Okay, do na thuash njërën për tyre? Po, unë kam gjetur dëshira e borës. Okay. E bora dëshironte që të bëheshe kur të rritesh një mesuese. Shumë mirë. Dhe mami të rritë një ide. Mami të borës? Po. Okay. Në bora e tha, mami, kur të rritesh dua të bëhe një mesuese. Bravo. Dhe mami e pyeti, nga të erdhi ky mendim, e pyeti mami.